ma shem shpia, ma ka shem tërmeti, ka 3 vjetë që buj nuk më japin shpin, nuk më japin pension, nuk më japin asi lojti drejti, mund t'jem njeri maj presekutum në lashë. Halli që e zuri në mosh të thyer e detyroi 70 vjeçarin Gjimbushi të protestojnë në këtë formë para bashkisë së Kurbinit. Hoqi xhaketën dhe ul në shkallët e institucionit që thotë se e ka braktisur. Familjes burrë që të mlyi prishi do nuk korti bashkëburr. Tregon se në vazhdimsi ka kërkuar strehim, por nuk ka gjetur zgjidhje. Qisht në vitin 1987 kam marr shpinë që aty hyrjen. Kam marr hyrjen e shemi, tërmeti jo thotë se ka privatizuar. Se këm privatizu, se s'këm pas asiloj mundësia, asiloj kushti me privatizu. Në këto kushte, thot se po detyroj të shkoj drejt akteve ekstreme. Do mërë i shyshe benzin, ta më e qitu, po s'pu zgjidhën problemin t'i fusit djek me qitu, në të pjellë të mjelin kocat qitu. Kurbini ishte një nga bashkit më të prekura nga tërmeti 26 nëntori 2019. 3 vite më pas, shumë familje kanë hyrë në shtëpi të reja, por ende ka të tjerë që vazhdojnë të përballen me pasoja.